të dashur demokratë dhe demokratë të Sarandës, të pranishëm në këtë salë dhe kudo që jeni sonte, Sarandë dhe Elvinë mbarë Shqipërinë, emigracioni dhe kudo që ndodhi, është nderi veçantë dhe kënaqësi e madhe për mua, t'u përshëndes përzemërsisht, t'u shpreh mirënjohjen më të thellë për mbështetjen tuaj, që nga themelimi i Partisë Demokratike gjersot, të shpreh mirënjohjen e pakufishme për ju dhe mbarë demokratet e Shqipërisë, të cilët në një moment ndër më kritikët në jetën e demokracisë shqiptare, në një moment ndër më kritikët në jetën e pluralizmit shqiptar dhe të Partisë Demokratike, u ngritët fuqishëm në atë që unë do të quaja me bindjen më të thellë mrekullin më të madhe shqiptare që nga dhjetori vitit 90 gjersot. Miqtë e mi, janë idealet tuaja demokratike, është guximi juaj, është vizioni juaj, që në çastin më kritik, kur narkoshteti shqiptari drejtuar nga Edi Rama shndroi de facto Partinë Demokratike në një ministri të saj, u ngritët të më të vendosur se kur, pa përfillur asnjë lloj presioni, dhe për herë të parë në historinë e Shqipërisë, por ndoshta edhe në historinë e Evropës, ju me firmën tuaj u bët zotër të Partisë Demokratike dhe Pluralizmit Shqiptar. Ju firmosët për të marrë në dorë kuvendin, organin më të lartë, si një akt shpëtimtar për Partinë Demokratike dhe Pluralizmin Politik në Shqipëri. Edi Rama festoj para kohë marrjen peng të pluralizmit. Ai mendoj se i lau durt me Partinë Demokratike. Ai mendoj se tani do mund të vendoste çdo gjë në këtë vend, pasi regjistroj çdo muaj, çdo javë rekordet më të zeza, shëndroj Shqipërinë në delen e zezë të Ballkanit dhe të Evropës, pasi nxori në treg kufijt e Kosovës, por jo më pak të Shqipërisë. Edi Rama u gabua shumë rëndë, sepse llogariti peng kryetarin dhe nuk llogariti ju burrat dhe gratë, djemtë e vajzave të Sarandës të mbarë Shqipërisë. Që nuk shiti e nuk blihi. Që nuk nështroj. Që i thoni dignitetit njërzor, dignitet njërzor. I thoni sovranitetit, sovranitet partijës suaj dhe të vendit tuaj. Foltorja është pra pa asnjë diskutim
mrekullia më e madhe shqiptare 30 viteve të fundit. Sepse jeni ju tashmë. Jeni ju në mbështetje të vlerave të lirisë, në mbështetje të votës së lirë, në mbështetje të normave demokratike të partisë që solli pluralizmin. Në emër të një opozite të vërtetë, vut firmën tuaj për të mbledhur kuvendin kombëtar, për të bashkuar partinë demokratike, për të ashtruar atë në shtëpinë e lirisë të demokratëve shqiptar, për të rikthyer dhe vendosur aty normat më demokratike, duke qenë të bindur se fuqia e lirisë është fuqia supreme e njeriut, shoqërisë dhe një vendi. Ju me firmën tuaj, një lloj si shtot kushtetuta e Shteteve të Bashkuara, ne populli i that udhëheqës marrëpeng të Partisë Demokratike, ne antarët do mbledhim kuvendin tonë, do vendosim normat në demokratike në jetën tonë, do ngrihemi opozitë vegane, fitimtare. Dhe i quhet Edi Rams mesazhin më drithrues të këtyre 8 viteve. E garantoj atë se kohrat do të jenë të shkurtra dhe ne që çmontuam sistemin komunist, ne do të çmontojmë narkoshtetin shqiptar. Miqtë mi, foltorja është mrekullia shqiptare. Dhe për të kuptuar këtë më mirë, mjafton të hidhni sytë se si nxin qeveritarët, peng qeveritarët dhe pseudoanalistët në ekranet e televizioneve dhe mediave tona, se si përpiqen, si Don Kishotër, të rësojnë dritën që lëshon foltorja në katër anët e vendit, dritën e saj që lëshon në zemrat dhe mendjet të shqiptarve. Asgjë nuk mund dalë uraganin e saj. Pak ditë më parë, 4200 firma u depozituan, që të gjitha me emër mbi emër, me funksione, me firmën, me numrin e kartës identitetit dhe të antarësisë në Partinë Demokratike nga delegatët e kuvendit. E pa imagjinueshme, e pa imagjinueshme, drita e tyre vërboj. Selin, kryetarin e saj, kryetarin pa parti, apo njeriu që është ndryrë në katër muret e dhomës tij. Mund të bëj një pyetje. Keni konstatuar ju në një takim pas zgjedhjes tij urgjente që bëri për karrigën e vetë, tati apo bashkëpunëtorëve të tij ku në Shqipëri? Asdhe një të vetëm. Atë ka pushtuar në gjithë qenjen e tij një frikë të mërshme. Nga kushtoni ju? Jo nga pushteti, për kundrazi, me pushtetin është lujdi, por nga ju.